përshëndetje të gjithëve, i ndodhemi këtu në festivalin Beer Fest, i cili rikthehet pas 2 viteve shkaku i pandemisë. Pra jemi këtu për të parë se si është atmosfera, kush do këndoj dhe sa po kënaqen e gjithë rinia. Të gjitha këto i shohim në vazhdim. Këtë vit Beer Fest shënon edicionin e 12 radh, ngjarje kjo e cila zgjati plot 3 natë. Interesimi për të bërë pjesë e këtij eventi ashtu si edhe për herë ishte i madh, derisa ata shpresojnë që do të kalojnë momente të paharruara. Tregom që shpo galon sonte. Super! Atë pas ka mungu këpi fat. O, tepër. Sa pi e i ke pi? Sa pim? Pi shumë, po dy këmbi. Do më thave që fillimi është? That's it. Edhe sa dërë me nej, diri sa të fundon? Shumë. Shumë mirë këna e zërë. Qish ka qenë kjo verë për juve? Mirë, super, super. Tregom e sa të pi e që ke që pepin? E para, hajde e fillemi na. Mirë broma, qish po kajlon një sonde? Shumë mirë. A ju kishe mungu ki festival? Shumë për më përqenë gjdo sanë. About festival. Ashtë hera e parë për ty? Jo. Sa të ka mungu? Nuk më ka mungu se më përnë edhe Sanil. Edhe për mu gjdo festival është mrekulli. Trekom, që shka qenë kjo verë për ty? Kjo verë ka qenë vera ime. Që shmo kalon e sonde? Super, perfekt. Sa ju kishë mungu kjo festival? Urdo? Sa ju kishë mungu kjo festival? Na ka mungu shina 3-4 vjetë, për veti nuk e kom hup kur, të që shumë mirë po kalojmë. A keni ardhë për këngëtar, a vesh muar këtu? Por në? Për këngëtar, për me lindër, a keni ardhë, apo vesh muar këtu? Jo, vesh për më knaqë, nuk e di asë kushka me dalë, të që vesh për shkatë mirë pinë. Sa shumë pinë? Jo shumë. Që shkatë? E fejëm jo është të qizë, nuk pinë shumë. Nashta mundën e me shti pak me poshë shqipë, nashta nuk i vjen mare. Qish po kalon sonte? Mirë, po e mderet, për shëndetje! Qish ka qenë kjo verë për juve? Mirë, super, jemi qenë pak prekë shumë për shkak pandemisë, për s'mona dalë prapë, po shpresojmë që nuk kemi po me pas ma problemë. Perfekt. Tregoni qish po kalon në sonte? Shumë mirë, organizimi po nga përqenë. Muzika mundu të kom pak ma mirë, po shumë nalë. Qish pjo doga të atmosfera? Atmosfera është e mirë, neve përna përqenë. Sa ju kish mungu kjo festival? Na ka mungu shumë, po. E di që 3 vjetë së majtë, këna posë që me ardhë, për atë arsye këna ardhë. Dinamikat sociale përna përqenë, veç edhe njerë muzikët pak me kota e mirë. Tregom që shpo kalon sonte? Sonte, fantazi. Mun përqenë shumë këse organizime për tri, Prishtina, edhe kështë Kosova në përgjësi është shumë e mirë për kësi sene, që përshavu të ashtë muzika, fantazi. Knaqëa jem këtu me shokën temë, po knaqëm. Kosova është shumë e mirë për rini, shumë është e mirë për rini. Nëse dinë mu knaqë, mund është mu knaqën Kosovë. Përveç pijeve dhe argëtimit, të rinjt u shoqëruan me muzikë nga DJ dhe artistë të njohur, ndërsa atmosferë të zjarrt solli padyshim këngëtarja e talentuar Melinda Ademi, e cila foli edhe për emisionin Nej. O, erdhë Melinda! Ajo tha se është tetë e lumtur që performon para një publiku të tillë. E du me lindën! Shka e du me lindën? Shka i kësha thonë me lindën që tash? Me lindë, e amrin e kom artit, të dua shumë! Shumë a follow! Melinda, me plët kuptimin e fjallet për të thëmë që e ke kohë. Që shkallove thëtë? Shumë te për mirë këm kallu. Që shtu do ka atmosfera? U konë energi shumë pozitive, jam kënosh sonte, u konë te për atmosfera. A është hera e parë për ty që performon në Beer Fest? Po, kjo është hera e parë. Edhe që shke pritja? U konë amazing. I had the best time, jam kënosh sonte, edhe u konë ndër. Sa je e lidh me Prishtinën, me dritë e Prishtinës?
tepër shumë po jetaj unë këto qëtash po. Në cilin vend performon ma për zamër? Në cilin vend e ki? A, s'po di, s'po mëj me thonë. Tregom paka shumë qyshke ideja për bashkëpunimin me Lidri Vullar. Qau kon, edhe mi hanë falë si s'po di. Bashkëpunimin me Lidri Vullar, qyshë kja ideja, ka lindja jo? Si, gjithë kam pas qëtë me boni ka me Lidri, mu ka dok njëri e duri për kong edhe mu dollë perfekt. Ti për mirë, shumë suksese. Tregom qa ka treta shka me Linda, qa kina me pot? Bashkëpunime treja, kong treja. You guys are gonna see some crazy stuff this year. Një tjetër artiste erdhi Enkas nga Tirana, e cila dhuroi spektakël para audiencës kosovare. Ne shpresoj që kalove shumë mirë, si të do ka atmosfera këtë? Shumë e bukur, njerëzit shumë të mirë, kanë pritë shumë mirë, është hera e parë për mua në Beer Fest Kosova, jam super e lumtur. Qështë prejtë e këtorë Kosovarë? Shumë e ngrotë, si ke i dinë sa e kam qiu pa punë. A do këtë të një projekt të ndin, vazhdim? Po, për fatë, lem qëva projektin tim të ri, të në Beer Fest, edhe kam me dalë për pak ditë, jam shumë entuziaste. Sa shpesh vjarë këtu në Prishtinë? Sa më shpesh mundem, kom përgjithsisht për punë. Jam në për studio, jam me punën e producentët më të mirë në Prishtinë, kështu që për rrugë shpesh ta pa tjetër. Beer Fest për gjatë trinetëve pati edhe emrat të tjerë të njohur si MC Kresha, Eliri Kolson, Gens, Prejt Bukaj, Blasta e shumë të tjerë.